Ne po shohim që ka një kokëfortësi nga mazhoranca e deritashme, që realisht deri me tani nuk ka asnjë ndryshim, biles po shpik edhe format e ndryshme, vetëm e vetëm që mos të qetë në votim edhe kandidatin e tyre në Kuvendin e Kosovës, që po shihet qartë që po dështon çdo herë sa e qesin në votim, pavarësisht sa i ka numrat në Kuvendin e Kosovës, ato numra nuk janë të mjaftueshme që të zgjedhet kryetari i Kuvendit dhe për të zgjedhur dhe për të konstituuar Kuvendin e Kosovës, andaj me të vërtetë është edhe kokëçarje edhe për qytetarët e vendit dhe tallje me gjithë qytetarët, pse kjo kokëfortësi nga një parti politike, s'paku edhe me ndërru edhe kandidatin edhe me pas edhe propozime të ndryshme për të dalë nga kjo situatë. Kështu që ju e dini edhe ne si deputet të Kosovës, pavarësisht bindjeve politike, partive çfarë përfaqësojmë, me të vërtetë po ndihemi sikur të jemi në një çerdhe të fëmijëve, sepse kokëfortësia, egot e ndryshme nuk po lejojnë që Kosova të ecë përpara dhe të formojë institucionet e veta dhe kështu të merr premtimet dhe të punoj për premtimet çfarë i ka bo në fushatat elektorale të saj. Nëse vazhdojnë kështu me të vërtetë po humbim çdo sens të përgjegjësisë çfarë e kemi para qytetarëve të vendit. Lushtaku, a besoni që mund të ketë ndonjë rezultat pozitiv nga takimi me presidentin? Unë shpresoj që të gjithë të ulin egot dhe të shikojnë me përgjegjësi më të madhe dhe të tejkalojnë këtë lamsh çfarë është bo deri me tani dhe shpresoj që edhe të përgjigjet ftesës edhe partia që ka fitu 48 mandate në Kuvendin e Kosovës dhe kështu të kemi një rezultat që i përgjigjet edhe situatës politike. Shkon PDK-ja me propozim në këtë takim? Mbetet të shihet nga kryetari i partisë, kemi me diskutu edhe një herë në grup parlamentar dhe në institucionet, në strukturat e partisë dhe e shohim tutje. Edhe një herë, ne si deputet të Kuvendit të Kosovës, pavarësisht bindjeve politike, po shoh edhe nga kolegët, me të vërtetë dëshirojmë të bëjmë një zgjidhje, po shihet qartë që zgjidhja është një herë në dorën e partisë më të madhe në Kuvendin e Kosovës, e cila edhe pse është më e madhja nuk i ka numrat e mjaftueshme. Faleminderit shumë.